Po, jam shumë i kënaqur, besoj që kombëtare sa vjen edhe rritemi së gjithë bashkë, kemi bërë një lojë shumë mirë sot edhe me check-in, kështu që rezultatet janë fryti punës tonë, kështu që shpresoj që të mbajmë të vazhdimsi për ndeshjet e nëntorit. Kemi theksuar që kjo ndeshje asnjë nga ne nuk e shikonte si miqësore, gjithë donin që të paraqisim sa më mirë dhe të mbanim vazhdimsinë tonë për fitoreve, kështu që normal që e marrim këtë si një boost shumë të madh për ndeshjet e nëntorit dhe jemi shumë motivuar që të shkojmë në European. I falenderoj shumë, një kurajë shumë e madhe, jam shumë krenar që arrita të shënoj dhe i falenderoj shumë.